Kemi tani një shembull konkret, ne kemi diskutuar këtu, po Nikol do të pyes ty unë pak më veçantë. Ervin Saliani që del në mbledh njerëz, goxha njerëz mbledh për takime, me njëre gjithë partia lidhet kundër dhe shpikin të gjithë skenarët se si Saliani është kapur nga krimi. Suelqela këta. Po kështu ka bërë doktori që në 92-shin, ylli, si ne jemi aktor të vjetër të dy bashkë. A fitoj PD-ja në 92-shin dhe në mosgabon gushta shtator të 92-shit doktorin zori grupin e para emisor, që ishte në Ritan Ceka, Gramoz Pashko, Gensrula, gushte. Edhe bile edhe Azem Hajdarin, mosgabon shtator të 92-shit e përjashtuan nga PD-ja një. Ja, Azemin, ja. Azemin po, ka pas i deklarat e Gazeta Koha Jo në shtator të 92-shit, për të zjeru në arkivin, që Azem Hajdari bënte Salibriqën salat në 92-shin. Por kështu ka punuar pasaj me grupe tjera emisore. Përjashti nga PD-ja, është përjashtuar nga forumet. Nga kryesia e PD-s, më shumë. Po bolli ishte përjashtuar Azem Hajdari në lidhje demokracisë. Sepse këta u bë mocion, u quajnë mocionistët ata në gusht. Kanë akuzuar Azemi edhe për sigurim se por ç'as kanë Azemi. Po, Pashko, Imami. Azemi pastaj jepte jetën se ti ke qenë i vogël. Po më mbajmë ca gjëra, se i ndiqëm. Kapi bombën, që i hodhën doktorit. Po. Kapi bombën, që të mos zbrazej. Në 97 apo? Në 97. Është tjetër. Në 92-shin ai. Jo, në kalimin e kohës për fes, kapi bombën o zotrit tani se ti nuk... Dhe heri dhe një gazetarim që se the memrin aty, dhe nuk e shkruante. Thash unë, që se shkruan? Që se shkruaj ta i ka odhëm bombën. Po ne s'kemi që bëjmë i thash se odhëm ne. Ajo do bërë si lajmë. Gazetari që punon të në gazetin. Albane. Si keshën toni se... Tani, kjo punë thua ti, për Saliani... Pa do përfundoj si fati i gjithë grupeve emisore. Ka të njëjtë metodë doktori. Nuk pranon doktori. Ishte dje në miting, si armik duke. Jo, si armik rinde i veçuar. A tha që është vetë përjashtuar, nuk ka vetë përjashtim. Ja, dy Big Brotherit. Që të Big Brother kishë marrë? Ç'është që... E kishtë aty pra. Në Leon Ylli. Ylli? Jo, ç'është ashtu që sot Berisha nuk është më ai që ka qenë. Sot pjesa më e madhe e militantët vetë Partisë Demokratike janë dëshpëruar, se nuk vinë të pushtet. Dhe ata kuptojnë që duhet një ndryshim. Dhe unë mendoj këtë që Berisha nuk e ka probleme Salianin, e ka me anti-berishizmin që ka lindur tashmë brenda Partisë Demokratike. Dhe duhet përballet me një të vërtet madhe që një pjesë e mirë e votuesit PD-s do ndryshim, nuk do më... O, mikojmë, të themi gjë që nuk duhet të thëmë, po e them. Edhe shpikar mik pas në pamundësi për ndryshuar. Doktori iken bashkë me PD-n në botën tjetër, se doktori vdes 150 vjeç, se janë racë e fort atje, doktori e merë PD-n me vete. Nuk e lësho PD-n deri në fund. Që do thotë Dori Rama 30 vjetë. Ti e merë me vete, të vjetë. Andej... Ka dhe në botë tjetër tua? Andej, në qartu më, nuk e lësho PD-n doktori. Harroj e të fund. Në botë tjetër mund të vëmë ne prapë antarë aty. Nuk kam qenë më gjatë, ti ke qenë aty. Mund të vëmë antarë, nuk duar shqyra. Do vëmë dhe ne dhe vëmë aty. Ai mund mos alçoj, por kjo do krijoj krisit madhe aty që do ta katandizat partive staj në një kiosk. Unë po ta them sepse do krijojnë grupe që do dalin dhe do... Mikoj, me thash pak me humor, por për të thënë një të vërtetë që doktori nuk e lësho PD-n. Fakti që kandidot prapë në prill, që fiton natërisht. Po, këtë shkon deri 82 vjeçës, shkon edhe 4 vjet tjera 86 vjeç. 86. Po bukur. Edhe një herë do kandidoj prapë. Edhe një herë 94, nuk e di sa vazhdon pastaj. Domethënë PD thua ti vdes me doktorin. Për mua këtë ndodh, fatkeqësisht. Cila si mendon këtë gjë se unë më optimist që ty? Jo, do të kështu t'japim receta është e pamundur në këtë situatë. Receta të pravërta moj, po e kështu receta për sa zgjatë kryesore. Derisa doktori më thotë që unë jam misionar. Se ne gjithë tu para doktorit. Unë jam misionar. Ai recetë s'ka aty. Aty s'ka. Derisa thotë unë jam misionar dhe do kandidoj prapë, atje do jetë në kryet PD-s. Problemi është gjithë unë prapë. Po mi prapë, por Saliani për shkak nëse do të bëj luftën dhe është në gjendje të krijojë një grup njerëzish dhe të krijojë një fraksion PD, le ta bëj. S'ka problem. Çështje forcë është kjo, sa forcë s'ke. Se edhe kjo gjë që themin është pak a shumë artificiale në kuptimin që ti ki doktori nga
PD-ja që PD-ja të çlirohet. Jo ti ki ta le vet, ta le vet. Po pra po ti, po mi Ta po le vet. Okej pra. Nuk ikun ai. O Niko, se të kupton nga këto gjëra se Jo, nuk kuptoj fare nga këto punë fare. Prit se është shumë Nuk e interesant. hakte. Jo, më nuk e kam me të futur. Po lere këtë punë. Këto sa interesant është. Se këtu vjen për shembull në vendit tonë turin një prej Zogaj, që është përzën në fillim. Për doktor Pashku, gjithë armiq, që dolën armiq. Në të dyshim, pra. Pastaj javën tjetër vjen Saljani. Ja mund të jetë ende Saljani. Pastaj vjen Preçi prap. Vetëm Pashkuas vjen këta se ata kanë vdekur, e kupton? Si shpjegon tani këtë gjë? Po ta thash pra PD-ja ikën me doktorin mos e zot më tërë, sipas meje. Po se është dhe ky një variant. Edhe Tela tha apo? Dhe fati këtij gjatit këtu, ha? Është dhe i variant tjetër. Ky i gjati vetëm nëse do. Domethënë çdo gjë që të bëj ky nuk ka lidhje fare. Është dhe i variant. I gjati mund të bëj çfarë doj. Siç ka bërë, ha? Qofse mbajmë mend ka qenë variant ky i Namikodit, që thoshte Ky i gjati tani vetëm lider botror takon këta vete, ha? ka qenë që thoshte ne major, ne Është realitet tjetër komplet. Ylli. Ishte sot në Izrael, Vetëm këtu mund të ndodhë, kupton? ishte në parlamenti i Izraelit Rama dhe u ngrit gjithë parlamenti, lider opozitës dhe kryeministri duke tërhitur. Të gjithë 7 vetët ishin në parlament. Sa veta ishin në parlament? Të gjithë 7 vetët ishin aty. Mase vulgarizotën, mase prishti, ti e gazetar me integritet. Aj, po themi 11, po ta jap dhe Ja ka. pa 12. Aty ishte parlamenti i Izraelit. Parlamenti boshë. Pa e si bosh, pa le. Parlamenti. Mase Se prishti. boshë. Mase prishti. Ato mbrapa ishin spektator. Të nëmruar, po nuk ka rëndësi kjo punë tani. Ato lart ishin Por parlamenti ishte boshë se foli Rama, foli dhe Mirolat Dodik. Ishe i ftuar tjetër i parlament. Foli ky, Si tani ishte boshë shtalla. foli ky Dodiku. Po sigurisht. Ne thot këtu Ti flasim më poshtë, po s'ka. dhe Trumpi do Ore flasë. nuk ka dallime tani në E folje. mashtron dhe e mashtron këtu. Po do fliste. Po si edhe spamje tamam, si edhe gjusma. Jo se i kemi pjesë Shtatë tjetër. veta ishin. Sa merrem qafë tani na prishë pjesën tjetër. Ja se tha Nikola. Niko tani se ti nuk do jesh këtë pjesë. Iki. Në përjashtove. Po vetëm. Po iki. Mos më lër tha. Po prit mos ta mbyllim kështu. Se atë vetëm. Dakor. Jo unë thash kisha qejf të mbajnë edhe pjesën e dytore se Ja. fjalimet në dhe janë njau këta që folën. Antisemitizmi e të gjitha këto. Islamofobia. Kemi të ftuar të tjera aty që do vinë tani pas pak. Po nuk ekziston as mundësi aty që PD të shlirohet se ka 500.000 vota dhe opozita kjo është ora. Se opozit tjetër si që kemi vënë re. Nuk ka, po ja. Jo, ka opozit, por nuk përfaqësohet, nuk është e organizuar pjesa tjetër, se ka elektorat Se grik. kjo ka rënë kjo. Për atë pjesën e menton. Berisha e kaluam. Kjo që Sali Berisha merr shumë vota dhe patën nuk ka fitore, kjo është një gënjeshtër. E di që është problemi. Problemi është që nga 11 maj ne kemi parë që autoriteti Berishës ka rënë. Demokratët kanë kuptuar që Berisha nuk është ai që na sjell pushtet. Po pra. Donin që Po të thamë. Ky është një rrezik i Po, madh. dakor, Thamë. Dhe në qoftë se Berisha do vazhdoj ta mbajë me të njëjtat metoda, me të njëjtë njerëz, Partinë Demokratike kështu, Partia Demokratike do rrudhet dhe opozita do shkojë diku tjetër. Jo se mund të jetë fati i Ramës sa të riorganizohet opozita të fitoj kohë. Po organizuar e Por- përmbys, patjetër. Opozita do Se në këtë riorganizohet. gjendje që është Rama, Fati kej duhet i PD-s, jo opozitës, sepse opozita do ta gjejë veten. Por Partia Demokratike do jap kohë Ramës në qoftë se nuk organizohet. Jep një 4 vjeçar të paktën tjetër. Ky është problemi. A do ja japi një 4 vjeçar tjetër Ramës duke mos ndryshuar, duke mbajtur Berisha me grupin e vet të njerëzve besnik, partinë të mbyllur etj. Po, nëse do ndodh kështu, do ja japim 4 vjeçarin tjetër Ramës. Ja një që është nga Amerika dhe që ndjek emisionin tonë vazhdimisht. Kozmaj thotë, po e bën një nga tres vogël, Kozmaj thotë, Berisha do ikë, thotë, kur ti iku në Nikola nga koha jonë, po Nikola e ka kompani. Private kjo. Po dhe i private ka. Thotë se ban e ka private. Voton njëri. Po mire ka Nikola, se private ka dhe ai. Private ka. Ati votohet. Po Kus votohet. Do me thënë edhe Shabani indirekt pas dekes po thotë mo, edhe Nikola pas dekes do Ne ikë. këtu po ta bëjmë votim, ne mund të gjishim. Ati Lulli, duhet. po ta bëjmë votim, mund të gjishim me ty nga emisionin ne, po s'është me votim.